Kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ka vijuar turin elektoral në Cërrik dhe Peqin. Basha tha se ka ndodhur që një qeveri apo një i votuar të mos arrit të mbajt dot të gjithë premtimet, por nuk ka ndodhur kur në një vend demokratik që një qeveri të shkoj në drejtimin e kundërt të premtive të saj, si që ka ndodhur me ndyshen Rama Meta. Ata premtuan ulljen e çmimit të dritave, por e rritën atë, si që rritën çmimin e naftës, taksat, papunësinë dhe varfërinë. Qytetarët varfërohen çdo ditë, ndërsa qeveritarët pasurohen me paratë e qytetarëve, tha Basha. I gënjen mendja se ku me presione, ku me shantazhe, ku me sondazhe, ku me fesën e millit e ku me paratë do të arrijnë të blejnë varfërinë që mbollën këto dy vite. Drama e çdo nëne, e çdo gruaje, shumë prej të cilave janë marrë, janë çuar në biruca sepse lidhnin energjinë për fëmijët e sëmurë, të tjera që dhuronin gjakun, sepse nuk kishin me çfarë të paguanin faturat e energjisë, e mira të tjera që janë pa punë, e ende pa shpresë, në kërkim të një kothere bukë për fëmijët e tyre. Ky është realiteti, këto janë hallet, këto janë problemet, papunësia, varfëria, kriza ekonomike, kjo është gjëma e dyshes Rama Meta, që erdhi me premtimet mëdha para dy vitesh. Digniteti në përkëmbur i krye familjarve nuk është në shqitje me 21 qeshor, por do të ndëshkoj me vot ata që e shkelen, ata që e në përkëmbën. Kryetari i Partisë Demokratike ka shprehur vendosmërinë e tij dhe të Partisë Demokratike për të luftuar deri në fund në realizimin e ofertës së plotë të demokratëve për ulje taksash, çmimesh dhe rritjen e punësimit. Do të luftoj deri në fund, deri fitore, për të ulur çmimin e energjisë me 25%, për të falur kamat vonesat, për të rritur rrogat e pensionet, për të rritur ndihmën ekonomike dhe për të shtuar në listën e ndihmës ekonomike të gjithë ata që uhoqen me të padrejtë, për të qëndruar në krah të më të pamundurve, duke ulur me 20% çmimin e miellit, orizit, sheqerit, vajit, vezës, qumshtit dhe mishit përmes heqjes të TVSH-s. Fatin e betejes me 21 qershor nuk e vendosin as kërcënimet e Edi Ramës e as paratë e pistat e krimit, por e vendos rruga e zgjidhjes për të dalë nga varfëria e ulur këmbëkryq, që nuk kërkon lëmosh, por kërkon zgjidhje, kërkon punë, kërkon dinjitet, kërkon respekt, theksoi Basha duke shpalosur ofertën e Partisë Demokratike. Ne kemi rrugën e daljes nga kjo krizë, ne kemi vizionin, ne kemi vendosmërinë dhe ne do ta ofrojmë atë, e me votën tuaj do të hapim një rrugë tjetër. Kjo është rruga e uljes taksave. Kjo është rruga e uljes çmimit të energjisë, e cila është dy fish më e lartë se çdo vend tjetër në Ballkan. Kjo është rruga e një fondi të trefishuar për bujqësinë, por që vjen drejt për drejt tek fermerët e nuk shkon në një grush njerëzish që i abuzojnë paratë e taksave tuaja. Kjo është rruga e punës, punësimit për të gjithë papunët e Peqinit, e në veçanti për rinin punëtore dhe fisnike të Peqinit.